Mirëmëngjesi njerëz, unë jam Krona. Që kjo është pjesa e dytë e videos në Egjipt. Sot është dita e pestë. Në ditën e pestë sot kena me shku me anije, me, me një ishull, po para se me shku te ishulli kena me kena me um, kena me si diving. Edhe kështu pe, këtu pe thërshin, nuk pe thërshin diving, po pe thërshin snorkeling. Edhe në snorkeling, për shembull, um, aty për shembull ti noton me peshq, noton me mund edhe me delfina, po me delfina është pak ma thellë, e nuk rekomandojshin. Tani mund është me notu me breshka me sene vene, kështu që njerëz nuk pe zgati fort shumë bukën të hongër bukë që është patate, sausage, kastraveca edhe djath. Kështu që njerëz s'pe go, s'pe zgati fort shumë, që ku mu kom pjesa e dytë e videos e Egjiptit, deri pe ditës 5 deri ditën e 9, kështu që shihemi. Njerëz, përshëndetje, qëto jena te anija, bro nuk po di apo shina fort mirë, po um, njerëz, full, full njerëz, po nëse nuk ka bë full, që tash po se është ditë e diçka, edhe tani um, edhe pak Bro, shumë interesant qëto anijet. Edhe ja u bëj një video të shkurt të kallzu venin. Njerëz veç du me ju thonë qëto ku me kop, qëto ku me kop qëtë pjesë, sa kilometra në orë shkojnë. Kjo farë anija, kështu që s'pe zgati fort shumë. Shihemi atje. Jo, njerëz, qëto veç sa anija, veç sa është edhe pak nisëm. Bro, shumë interesant. Edhe që tash është full arab, kështu që veç du me thonë edhe pak nisët anija edhe shihemi për shembull se jau kallzoj për sh... hajde qëtë pjesë pe bujna qëto ku me jau kallzu që qysh ka me hec anija kështu qysh sa hec kilometra në orë sa shpejt e kqyri e moti mos shpejtësinë mos madhe kështu që njerëz s'pe zgati fort shumë shihemi atje Bro, far fryme Holy Se në arë dikush, sa është e prit një njerëz Shumë interesant qyteti i mirë për mas S'po muj me fol pa mik me mikrofon se nuk po më bojnë diçka E fryma ato fryme po duhet mu afru Jo, njerëz, që tash të nashta mundi me mni ma mirë, nuk e di Ama e këshyri tani a jem ni ma mirë Bro, shumë qyteti interesant për mas um, Edhe knena, jotet, senet A veç tani jau kallzoj do, do video Qysh janë duk jotet Shihemi Tani i bëj nashta i thom mamit se me kujno me mi bo do video kur bëj snorkeling që është diving Bro, shumë interesant, shumë Bro, që kështu Qyre sa interesant që ky qyteti që se është na fol ky tour guy, ama bro shumë të e zgat. Qyre fara anije, bro shumë view e fu. T'ja bëj do foto. Na, bro, si mu kon, ku me dit ku, qyri këtu jotat e tjerë. Bro, që kjo pjesa e dytë ku mu kon pak më e fort e Egjiptit. Sh, pe pauzoj video, tani shihemi tjetër herë. Bro, veç kështu me sa një. Bro, bre, ka qëraj të fle, të shku për shpejt. Qërë tani qaj vendi që atje. Shumë interesant. Qyteti këtë që jau kallzova, nëse ky s'di është qytet, qërë atje ku jena kona. Që atje dika jena konë, qërë hoteli. Jo. Që ky ke hoteli unë, nëse s'ka bëj. Flamuri këtë të u valvit flamuri i Qiprit. Nëse s'po muj me kop do foto të mira. Që aty dikun është ishull e pret. S'po shihet. Nëse njerëz, s'pe zgati fort shumë. S'pe zgati fort, s'pe zgati fort shumë, du me thonë shihemi atje. 66, Highway 1955. Cadillac Coupe de Ville just came alive. Top down, wind in my hair. Elvis playing on the radio everywhere. Diner stop for burger and shake. Jukebox playing Johnny Cash all day. Neon signs pointing west, I'm chasing the sunset. Doing my best. No GP. Jo, interesant, njerëz, që kjo e vetë sa e vrejta. Zja për shini edhe jo. Po shumë, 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 shumë tym, ape vreni. Shumë, shumë tym. Zi që tash jam një ma mirë. Amo bro, opa, më falni. Ojri shumë zolli kështu, ju ka qu zolli. A ne, na si a jeni të po. By the way, bro, shumë interesant. Jena midis kërkashit. Bro, qaj më duket është ishulli, valla. Qaj është ishulli, më duket. Se s'ka bëj, se shumë ishull apo ko. Njerëz, nuk pe gëskoti fort shumë. I bëj do video, shije jeni. Njerëz, Melita, kom ja kallzu veglat që shko me i snorkeling. Shortset mas pari, kom të mija normal, kena me pas qëto goggles, me këtë maskën, edhe kena me pas normal dyksin, ama s'po mund me ja kallzu dyja. Edhe këtu shumë interesant, po ishin knap në kom. Edhe normal, aty duhet me ditë me notu. Prap jena in the middle of nowhere. Shumë interesant! Shumë interesant. Po njerëz, tash të u ktheva prej snorkelingut, për moj që të kamerë ma fort. Vetë se e kryta, që tash të të shku të snorkelingu i dytë, nëse s'ka bëj, ose një ishull dy po. Bro, interesant, peshqit të vishin tek kom të gjyksi, gjithë ku të vishin, amo nuk të prekshin kështu hiq. Edhe për shembull, nuk të prekshin se e dishin që jam mësu me njerëz, amo bro, se në më interesant ke se ishin dy peshq shumë të mëdhej. Ke njëri një farë peshk ke me boost Cardi B, kështu ke peshk i madh, boost i pas shumë interesant moja. Edhe njerëz, nuk bezgati fort shumë, nuk po foli shumë, se s'kam shumë bateri në telefon, edhe shihemi me të pjesa që i qas. Njerëz, sa e kryta dhe snorkelingun e dytë, tash të veç du me thonë shkurt e shqip, shihemi te ishulli. Po njerëz, përshëndetje, qëtu jena këtu tash te ky island, te ishulli qëtu jena, bro, shumë interesant, ju kallzoj do klipa të ishullit. Anija e kom provu, ama nuk shkojke fort shpejt. Kështu që njerëz, s'pe zgati shumë, shihemi rrugës. Të pi kokos midis Egjiptit. Po njerëz, tash të ik ishullit, me anijet normal, me anijen që kem porës. Që tash nëse ka t'ja u kallzoj kokonutin. Oh, qëre kokonuti, njerëz. S'po guxoj me bo tilt fort se shumë po derdh tani. Nashta një një mirë, nashta jo, po fort jo. Edhe njerëz, besoj që që kjo klipi i fundit, na, po jo kallzoj atë sene, po që kjo nashta është klipi i fundit që pe bëj që të një ishull e në ujë këtë, se e tani që e klipa pa zonin tam. Kështu që s'pe zgati fort shumë, nejse që ta shumë e kom përmend, s'pe zgati, s'pe zgati. Njerëz, veç du me thonë, shihemi atje. Bro, veç sa u vezën drita në recepcion, bro, s'di s'mujta me kom kamerë. Nejse, njerëz, po hina në temë njerë. Njerëz, faleminderit shumë që e keni këshyr ditën e pestë. Jo, kallza. Shumë ka fryq ky Pepsi. Faleminderit shumë që e keni këshyr ditën e pestë. Që kjo kon, jam lodh kogja shumë, edhe mu rrezit, jam rrezit, peshin edhe në fytyrë. Kështu që njerëz shihemi në mëngjes ditës 6. Njerëz deshte me thonë diçka që nuk e di për shembull se sa çka kom me pas sot mbrëmje. Sot mbrëmje kismet ku mu kon prap qashtu, këta normal çdo mbrëmje e bojnë ama sot nuk e di çka ku mu kon, ditën nuk kon se këta njerëz po e bojnë ditën në ora 3 edhe mbrëmje në ora 9. Kështu që sot mbrëmje nuk e di çka ku me ndodh, ditën nuk kon pink party në bazen, s'di çka ki do sene pink qështu. S'di pse si që zesha be bro, unë unë e budall, s'di. Shumë sene kom vrejt që si kom inçizu. A mos sen që kom e pëlqy ma shumë për shembull, kom e pëlqy tu u kthy në Kosovë, që kom e bo video në reporter. Bro, që tash ti njerëz keni me po që kom e bo shumë video, mas qësaj pjese. Shumë, shumë, shumë gjithka kom e bo video. Kështu që shihemi mbrëmje. Se është, është pik, pik dite është që tash të prit. Ora është ora 7:04. Njerëz, faleminderit shumë që e keni këshyr. Shihemi mbrëmje. Jo njerëz, mirë mbrëma. Nata e ditës 5, bro s'kom mujt me shku te veni. Se jena lodh pej snorkeling, diving, këto që i kena bu. Njerëz bro, veç do me ju thonë natën e mirë. Për së dyti, shihemi në ditën e 6 mëngjes. Video, video pjesës të parë Egjipt të postu, kejt senet janë gati. Edhe s'pe zgati, opa, kesh të rëcu. S'pe zgati fort, shihemi, shihemi në mëngjes nesër. Njerëz, më jam kroni që kjo dita e gjashtë, bro, dita e gjashtë pretive pak në hijë. Bro, po isha më zi fort shumë. Interesant, me net ka pen, me net ka portokalltja, bona me net ka kaltërta, bona ma. Po që nejse. Mirë mëngjes, njerëz, edhe një herë pjo them. Dita e gjashtë. Dita e para para fundit. Edhe tre ditë na kanë met. Nëse edhe dy ditë, sot dita e nëntë. Është nëse. Nëse njerëz nuk e di fort mirë, po po, po huqet diçka. Që sot s'di çka kena me bo mbrëmje. Veç du me ju thonë shihemi kur bojna naj sen interesant. Hej, që zë. Përshëndetje njerëz, unë jam Kroni. Qëto kom me bo video, veç për në 2 minuta, që, për 2 sekonda që s'kom me kallzu vetën. Se kom me bo video deti, që është duket. Okej. Hajde shumë, ka dal dal. Shkojna qështu. Okej, sa është jena të deti këtu kryesor. Sa tje? A po shihni, shumë është vend interesant. Jena. Kisha hecë, bro, po shumë sot i nxehtë, bro, holy fuck. Njerëz, që po shihni mu në hije, bro, nuk po më fort në necë, it's burning with my shit. Nuk kam fort që me kallzu detin, nuk më veç mbrome me kallzu. Edhe ma shumë jo. Kështu që njerëz e kallzoj recepcionin mbrëmje detin, nëse më bojnë, kam, nëse më bën kështu me rekordu për shembull. Nëse më bën, jo me rekordu, po nëse më bën për shembull, nëse ka dritë. Njerëz që ajo ke deti, shihemi. Jo njerëz, dita e gjashtë tash. Bro, nuk jam bo fort i zi në fytyrë bre. Nejse. Qëto televizor të këshyr arabt. Klima këtu lëshut. Bro, sot kesh ndeti. Po më do këtë fort. A jam që jam zi, po nuk e di as që ku më ndilli. Ama kështu totalisht njerëz. Kur hi në live stream po tutna që po tutna që kur hi në kompjuter live stream nuk më njehni askush për juve. Edhe kur më qet drita është që qet drita një sekund. Është për shoh vetën ma fort. Po tu po them kur hi në kompjuter fort drita nuk nuk Ndriçon fytyrë, shumë ndriçoj. Po i po. Nuk më ndriçon fytyrë, shumë ndriçoj kjo. Bro, s'po ngjitet. Ëm, është në kamerë. Bro, edhe në kom me hi live stream tani prapë këtu në Egjipt. Kom pas me shku me parashuta, po s'di çka su coordination hiq. Ai haveri deke, deke 60 euro. Çmimin e qitke. Po po, boss, po. 60 euro. I, bro, dje u kon tripi fort te ishulli. Që shumë bon dorë. Nuk është zalli, është lëkura, krejt. Lëkura. Edhe këto E, se s'po shihet, vlla. Fotja. Mirë, shta. Bro, sot njerëz, ja u bëj foto, ose si video ja u bëj ushqimin. S'di pse s'pe bujna për për çdo ditë, po qëto po mbin idejat e lodhshme. Po me, sot kom ja u kallëzu edhe recepcionin. Kom me bo video ushqimin, veç video pak, edhe kom me bo rate për shembull. Me këqyr ju qysh ju qysh pju duket. Kështu që s'pe zgati shumë. Bro, interesant. Kur nuk po m'bjen me pushu, nga një mirë, mos bëni s'ke pjesat. Kur nuk po m'bjen me pushu, për shembull. Gjithë, gjithë po, po m'bjen dyqysh mu me bo video. Tani me pushu, mu nuk po m'bjen. Se vi me 28-ën vi. Vi në Kosovë me 28-ën. E premte. Tani të martën, kam mësim. Më janë nis shkolla, bro. Tani, ku janë nis shkolla, e bëj pak si pushim, po prap i lodh po më konë, prap kejt YouTube-ja ka me mu sill, bro, kejt kanë me vet. A ki bo YouTube, kështu YouTube, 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 YouTube. Bro, kanë me ma sill, krejt. Po për që është punë pak e zëshme bo YouTuber, valla. Nejse, senet e zëshme që i bën të kthjen të mira. Bro, s'po zgati fort shumë njerëz. Shihemi në drek ose në recepcion ku qëllojna qëllojna. Shëndetje njerëz, jena kthy, që s'kena atje, që kam mu mojtë senet. Bro, veç po du m'ja kallzu detin, kush rren me kqyr, kush rren me kqyr e kqyr. Prit njerëz, se s'po muj me rekordu. Është një koq. Kalojna. Qa njerëz. Bro. Kiri. Okej. Okej. E mirë, veç po du e nalë video me kqyri, apo më bë mikrofoni ajo. Nuk po më bë mi fort mirë mikrofoni. I don't know why. Prit një njerëz veç të nalë prapë edhe të kqyri. Është të bu. Tash te e nisim. Bro. Hajde shkojna ka shkojna bro. Na qën ku na qën. Po edhe mos me fol edhe me fol. Po më shumë në rasteve po foli se që mos nuk po du mi u lon fort vet. Bro, më fort ven interesant. Zi pe s'peshini fort mirë be vlla. Zi që u bu. Se normal kamerat nuk i shuajnë dritat si. Nuk i shuajnë dritat si njerëz. Që i shuajnë, për shembull. Njerëz, ja u qes do foto që të të mijat kur kom bo snorkeling. E qëto sene ju qas do foto. Në qëtë pjesën qëtë. Okej, mrretëm të fusha. Aty ku e kam vendin. Dhomën që e kam. Bro, hajde po fotja të rekordoj. Bro, qëto u konë vend i streamit. Që në qëtë vend qëto pa ta bo stream. Okej, gollat. Këto. Qëta është e kom shti mikrofonin këtë të gjuksi. Nuk kem të marrë. Bo, sa njeri o të lujt. Hajde të këshim post check. Okej, nice. Nuk është jam unë. A janë do moca? Bro, sa drita që atje. A është mocë. Kitty. Hajde. Hey. Na s'futët ka kjo. Hey. Shh, shh. Qëri sa? Oh. Oh. Shumë e ledha, e ledha thushme. Hajde. No, you trying to touch me? Po të me ma prej kamën. Oh, so cute. Që s'ma preka kamën, hiq. Kitty. Oh, ta dhifsha. Pra mi shtini edhët. What the fuck? Let me touch you. Okej, okej, i buni thetrat kështu i buni. Okej, bëri. Hajde tute. Miu. Miu. Le rahat, po më duket që s'ka. Po qëri njerëzit të lujt atje? Shumë interesant. E erdhë vakte me mojt mikrofonin dorë se ka njerëz. Ashtu kerma kështu. Po shpejt ka ngojt. Hajde. Kiri. Hajde. Hajde. Hajde, nga, nga, nga. S'po ngan Kiri. You ran so fast. Oh my god. Oh my god, Kitty. You ran super fast. Nashta pe kerret ka ngojt. Shpejt ka ngojt. Bro, nuk e nuk dihet. Çka të mojnë atë mikrofon? Okej, diçka ka mujt në bazen. Qa është kësa ishte? Edhe që kë diving, me hi diving. Dhoma për mu fal, për mu tualetet normal. Toilets. S'di që është ky vend. Kjo është vendi ku ka marrë për këto për snorkel. A në qëto vend një shu, sushi. S'është këtu kërkush. Bro, qa? Bro, ku erdhëm në bro, erdhëm te plazh, te plazha erdhëm. Unë jam ndër të parit shqiptar që kom ardhë në Hurghada në Egjipt për me thonë jo për shëndetje njerëz, unë jam kruni. Bro, ua kesh të rëshit. Qëre uji sa i qetë. Of course, se s'ka frymë. Ja më shku tani te vend. Po mundu në njerëz me mojt kamerën sa më mirë, po s'po moj. Opa, se po qëlloj do gru, po. Po kesh të uthu. Pret njerëz, do në me mojt pak kamerën poshtë, se s'po djalon këto me rekordu se si kom vete që. Që atje njerëz është veni ku e ku mojt, ku e ku mojt. Që atje njerëz është veni ku ka në jo nata. Të towel center është. Kjo është për me inqizu, për me inqizu, për volleyball është. Bravo. Shumë thellë është. Thellë është në zallë kështu. Nejse që tash nimi. Rental bike është qëto në anën e majtë, po s'po guxoj me të kallzu se është një njëri. Kids Club, okej bëri. Erdhëm edhe te Kids Club. Qëto në anën e majtë. Qaj dhe në murdu. Qëto është playgrounds. Me kulma bardhe e kaltërt, që i do me thonë Epstein. Okej bëri. This is not good. Që sa interesant bërë që ky Kamerat këto full. Sa interesant që ta prin rrugën. Ta prin rrugën. Bro. Pjesa e dytë. Ku më ka më interesant pak. Bro, njerëz që nuk muj me folë, se ka shumë fëmi. Edhe do këna shumë suspicious. Vina ka bazeni, ec ka bazeni, ec ka bazeni. Bro, ec ka bazeni, se po pritoj anë no. E keni po ju atë vendin. Ja, bro, si, si vi ka bazeni. Më falni. Keni po lecë. I kerri prapë i kuq, kerri i kuq. Që ti është bazeni. Këtë normal. Veni unë kër kena bo streamën. S'po du më duke edhe fort suspicious që Am kur jam live stream bro Nuk ma nin atë më këqyrë në kosh Kur jam të bo video normal që ma nin So of course o bro me këshyrë mirë di qysh Përshet ti që je të bo edhe video ose live stream Shkujna jecim deri që atje te Veni ku e kena skenën Ora 8:28 Që do me thonë 8 e gjysë Për shqiptarët për 2 minuta sa s'ndodhë Shqiptarët kanë qef me këshyrë kështu me 0 30 20 8 10 Po që të të me shtefet që ta njerëz të fartë keshme. Këtë të bo foto që ata njerëz që aty. Ja nisi kë, synë, synë. Ja nisi kë më qartë. Okej, nice. Edhe bro. Veç pak. Qëta është emrat më të s'kena njerëz. Du mi e thonë natën e mirë krejtve. Shimin ditën e 7. Mirë më gjesi njerëz. Sot është dita e 7. Qëta është e vetë që u aty shku me hungër të buk në mëngjes. Atje të recepcioni. Um, sot njerëz dje një me të marru me kap do momente të mami që ka konë, po suk më ishte interesant. Sot njerëz po këqyrim qa po bojna, bojna qa mujts, edhe veç shihemi në pjesën tjetër. Jo njerëz, jam të fusha qëtë. Um, rejt bukën, që të jau la bukën. Fotën, rejt kom e bu. Um, mëngjes, që ky është mëngjesi i dytë. Prej 7 ditëve mëngjesi i dytë. Edhe ditën e parë edhe ditën e 7, që e kom hëngër. Um, mirë, nuk është edhe i keq. Për mëngjes është mëngjes ka qenë interesant. Sa me thonë? Um, një. Nja, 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 nja. Ti pe dhjetëve. Edhe kom ja kallzu njerëz pool party që u konë sot. U konë shumë interesant, bro. Më ka shti me kesh, u konë edhe Mango International Day. Happy, everyone happy Mango International Day. Njerëz, s'po të kështu s'kam qa mi u kallzu më shumë nëse tjetër, veç shihemi në klipin tjetër. Njerëz me mbroma, qysh jeni që po kaloni dita e 7. Sa është njerëz interesant mbroma kish më majt pool party. Pool, 9 e gjys. Për momentin është ora që tash 9:20. Po shkoj për ndroj teshat, që shpeshene. Po shkoj për ndroj teshat edhe jo kallzoj do klipa. Një njeri të kalu. Qysh thash njerëz jo kallzoj se këtu kalu shaj. Jo kallzoj do klipa. Qysh duket veni, njerëz qëtu ja u kallzoj do foto. Pool party që u konë Fruit Day. Që ja kom përmend. Njerëz ju lodhe fort shumë edhe juve. Veç dhe me thonë natën e mirë. Shihemi nesër në ditën e 8, ditën e full day që e kena. The last full day, the last time we are gonna sleep in Egypt. Shihemi. Po, njerëz, mirë më mëngjesi, sot është dita e 8. Qëtu jam në bazen, shpeshene, dita e 8. Sot nashta të nata kena me shku normal, International Dance ka më konë. Edhe njerëz, veç do me thonë, nuk kena fort që me rekordu me bu sene. Nuk kena fort që me rekordu me bu sene, kështu që veç shihemi ma vonë. Jo, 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 njerëz, oh, bro. Mirë mbroma qysh jeni që po kaloni. A jeni mirë. Ku, bro, njerëz dita e 8. S'po kum qa me inqizu ma shumë, nesër më bje me inqizu pak ma shumë se ku më nis. Bro, s'tashti me juve po kapi, po shkoj, dorë për dore me juve po shkoj, shtu me mojt kamerën, njerëz po shkoj me ngajt. E gore, e gore, po kapi po shkoj të fushës aty të futbollit me këshyra kanë ndru në esa, kanë bu në esa. Sinu, sinu. Tu një me kush. S'po më isha me këthy kamerën. Sot është dita e live streamit, njerëz. Bro, këta bojlerat shumë interesante paska. Ja, beson këta as bojle, as bojlera si vyken. Nëse, i vynë, a mos se përdoren. Do të e lon bojlerin jashtë. Këtu në pinze, oh, kitty. Oh, another kitty. Kitty! Sa e bukur, sa e bukur, si bukur. Keni një, qa keni një? Skenën ku ka të ndreq. No fucking way. Hajde, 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 hajde. Hajde, kështu sinu, sinu, ha? Bro, what the fuck? Quni që shë kam bo? Bro. Oh, njerëz. Non e gjys fillon kjo. Non e non. Ko me 9 ora ko me mojt. Let's go, ko me mojt live streamin e dytë në në Egjipt. A në i streami i fundit në Egjipt. Por që sa karrikat. Sa karrikat, ke ke di stack. Stacked. Bro, far s'kemi e madhe. Me shku, me bërtit. Zide që kjo qa është? Zdje është a pesheni? Këshyre një dy rruta i ka, një, dy. A, jo, ka ka këse me lidh për kjerë edhe me ngrej. Bro, njerëz, që interesant. kanë këtu për riciklim. Po veç me këshysh seri për shembull, a ju pas kanë gjujt. Njerëz inter... Hajde t'ja kallzoj do fakte, se që sa keni e dosht mi prit. Fakti i parë për Egjiptin. Veç Kairo, kryeqyteti i Egjiptit, i ka sa 30 Kosova ka popullsi, 30 milion ka popullsi veç Kairo. A për krejt Egjiptin se di. Fakti i dytë. Këtu të rruhet në ora 7. Kosovë, mu qu, me kap, telefonin, me dal në ora 8 e gjysë, e shë që është ki dri. Like shine bright like a diamond është. Me lampë që të shumë. Nëse. Fakti i tretë, qa me thonë? Jo, qa me thonë, s'po foli pa lidhe, po po thëm ta më drejt. Fakti i tretë. E poshtë që egjiptianët ata më të këtë njerë egjiptianët i kanë bo për shembull bëshin make-up. Nuk e di pse po të kemi bo praktik. Edhe fa, fakti i katërt i fundit Egjipti që keni pa edhe jo i ka kufinat shumë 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 drejt i ka kufinat me Arabin e ka drejt me krejt krejt kanë kanë është afër krejt i ka vi këta ka Afrika interesant krejt vi i kishin kufinat a na ka Europa me pati Kosovë në kështu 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 bro lesh bëhesh aty bro njerëz Nëse unë ka ja që ka zënë S'po ju garantoj njerëz a, a kena mu shi A kena mu po prap Nëse jo që kom e dikun po Po thom s'po garantoj për sot A kena mu po se Sot nashta live stream Nashta lodhna nëse lodhna S'bëj hiç video Nëse s'lodhna vazhdoj Bro S'du me thonë Shihemi Për të keni një kështë aty jam shtia Si me thonë që të keni një dhe ulën Unë e bla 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 të fil Qëra përshin që të ju gë Just get out Okej Njerëz, hajde bojna në end of the clip me hanën Ju do në krune Shihemi ma vonë Jo, mirë me nëgjesi, mirë me nëgjesi, mirë me në krune Sot është dita e katërt, sot më i fërgëmoj kamerë, se po ka njerëz Dita e katërt, dita e fundit sot njerëz Qëtë të s'kena që qa këshim bo Njerëz, sot Kom e xhiru ma shumë, veç kur shkojna në aeroport e kështu sene Kështu që shihemi ma vonë Jo, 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 njerëz U ktheva pe Jashtit Bro, qa me thonë, dita e natë Normal që kom rekordu edhe tripin Tu u kthy Dita e natë, bro, qa me thonë Mirë u kon, na ka thy, na knaq Dy live streama, dy video Jena, jena ardhë bardh, jena kthy zi That's not racist Nën dit, qa kena bu? Jena shko, jena kon në Mishull, jena kon snorkeling, jena kon në eksploru hotelin Kena hongër buk normal edhe dihet Edhe kena mu kthy edhe jena ardhë kit me aeroplan U kon video interesante fort Kështu që njerëz shihemi rrugës Edhe e bëj end vid... O pa që të balancaj E bëj end këto far video Videon e bëj end të desktop Kështu që njerëz Love everyone Qëreni dhomën Krejt Krejt Pepito Bebzi. T'jo kallzoj bebzi. S'po guxoj me kallzu logën. Më përshëndet bebzi. Video bebzi. Kështu që njerëz shihemi rrugës, se jam i lodh, po veç kfillna edhe pak se jashtë ka shdeq tashte. Bye bye. Pu, njerëz. Bro, më bu gati. Jam, nëse s'është njëjtë fiti njëjtë si streamet, që është diçka. Njerëz, du me thonë, thuni lamtumirë. Këtina venet, s'djeta e shuhe mo. Thuni lamtumirë pemës. Bro, na ka thy, kena bo, kena bo fort sene. Njerëz veç du me thonë, shimin nëse folin nëse në recepcion. Jo, njerëz! Okej, e, e krut... Nejse, le se prej që ta shumë pjesë interesant. Njerëz e krytën bukën, që ta shte, shtë të prit jashtë që shpesheni, se mrena nuk jam. Um, edhe pak vjen me marrë dikush të dera aty më vet. Where are you, Kroni? Kroni, where are you? Në dënim ja po, I'm here, look! Edhe tani kur merr ai, ai më çon në aeroport, se në ku tjetër s'besoj që kom e më çu, shtë se s'më ketë na pan. Okej, tani pe aeroplanit aty drejt në Makedonia dhe pe Makedonias drejt në Kosovë, 8 pm edhe nesër kismet, live stream. Sot video në ashta del në 4 në 5 natës. Kështu që njerëz i dën kroni shihemi në aeroport. Jo, njerëz. Më falni që kom thonë shihemi të aeroporti, po është një diçka urgjent. A përshëni? We gone, let's see. Çka është? Come with us. Okay, buddy. Puh, qa? Po të dhe njerëz. Brr. Te fusha është te stadiumi. Te stadiumi. Te fusha e futbollit është. Po veç po shkoj me këshyrë që është. Bar sot, listen, bar sot që kam e ik, ku mu kon cirk, cirk, kështu, cirk, kanë me pru, oh, oh, mirë, menova që është zhapek, s'dia e shini, s'dia, menova që është zhapek, qyre, kështu thonë, what the fuck, Ok, aty unë të knu një gru. Po uli kamerën pak se ka janë dhe njerëz. Okej. Opa, u shërrua. Okej, buddy. Këshërën njerëz. Ya be doing this shit when I leave? Okay, we will see. Bro. A që të dritat i pas kanë qit? Po po u qërrej ka njeri. Nejse njerëz. Që ka shke? Du më thonë, ajde të qërruna edhe kjo për përshëndetin. Du më thonë, ju dënë kroni. Respekte për ju, që ma këni këshyrë videon. Shihemi në aeroport. Jo, njerëz, sa është jena në aeroport. Në sa është jena të e bu check-inin. Kështu që shihemi atje ora është 9:01. Shihemi aty qëre tash të jena këtu të për mi bu bagazhet mi kontrollu. Shihemi. Po njerëz, ka kualitet interesant. Nëse njerëz më qëtë në KFC. Opa, që e nisi mu të rovë. Nëse, më qëtë në KFC. Tu nejt, nuk jem tu hongër buk, I'm not that fat. Um, Qëtash njerëz edhe pak ja nisim edhe në aeroplan edhe drejt Kosovë edhe me afut gjëm nesër stream, shihemi në stream të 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 Kështu që për momentin jam që të poshu shihemi ma vonë. Jo njerëz, pesheni, veni njëjtë, jena kthy. Njerëz, pas gati që të pjesë shumë, se 3% jam të ngojt në të. Kështu që njerëz veç du me thonë, shihemi te setupi, ju don kruni, shihemi atje. Jo, njerëz më rritëm me sukses, me, opa, me sukses, 4 e 40. Do me thonë kruni, ju dënë shumë, ju dënë shumë, shihemi videon ose live streamin tjetër. Bye bye. Peace.